Kryetari i Partisë Demokratike, Sali Berisha, analizoi buxhetin e vitit 2025 si më i madhi ndonjëherë, por që për Partinë Demokratike është buxheti i vjedhjeve të mëdha dhe denoncoi se punët publike po ndërtohen me 10 fishin e çmimit që ndërtohet sot në Kroaci. Si Shembull Berisha mori punimet në tunelin e Llogoras në Vlorë, si dhe po ashtu ndërtimin e aeroportit të ri të Vlorës. Ky buxhet në total prej 8.2 miliard euro është buxheti më i madh dhe që në pamje të parë duhet ofronte mirësinë më të madhe për qytetarët shqiptar. Por në Shqipëri ka ndodhur një fenomen paradoksal. Rritja e përvitshme e buxhetit gjerë pothuaj në dyfishimin e tij është shoqëruar në mënyrë të habitshme me rritjen e përvitshme të varfrisë. Varfrisë relative, varfrisë të skajshme apo mjerimit. Parat përdoren si që i përdorte diktatori Hoxha për bunker dhe tunele, ose si që i përdore Hedi Rama për punëra publike me çmim 10 herë më të lartë se sa në Kroaci. Këtu investohet në rrugë punë publike që ndërtohen me çmim të 10 fisht. Si rregull, investimi në rrugë është investimi ndër më fitimprurësit dhe Banka Botërore në studimet e veta ka gjetur se 1 milion i investuar në rrugë është 4 milion fitim në të ardhura pas investimit. Me dy kushte. Kushti i parë është që investimi të jetë fizibël, pra të jetë ekonomikisht i leverdishëm. Dhe natyrisht jo kur, si tuneli Llogaras që i vihet dryni në tetor dhe i hapen portat në qershor dhe që ka kushtuar 65.000 euro për banor. Natyrisht jo kur, si aeroporti Vlorës, që shpallet aeroporti më i madh i Ballkanit, që ndërtohet me një çmim të 4 fisht krahasuar me një aeroport të përmasave që mund që do kishte nevojë Vlora, dhe që gjobit qytetarët shqiptar me biletat e të gjithë pasagjerëve që do jenë më pak se 600.000 në vit. Berisha thot se buxheti parashikon zero rritje të pagave dhe ignoron totalisht shëndetësinë, arsimin, fermerët dhe biznesin. Partia Demokratike nuk ka një qëndrim nëse do të vijojë me mosbindje civile apo do të rikthehet në kuvent për të kundërshtuar projekt buxhetin e vitit të ardhshëm, ndërsa zbuloi se objektivi i tij i betejës është vendosja e minimumit jetik në 200 euro për çdo shqiptar.